Përshëndetje miq të dashur të gazetës online Foltrejt, mirë se po takojmë edhe në këtë podcast të radhës. Para se të vazhdoj që të prezentoj Albinin që tashmë për juve që është boj njohtën, është pjesë e pandashme Jemja edhe Valja në anën tjetër, tamën kisha dashme e falendëru sponsorin ton general që është Pronet Akademi. Pronet Akademi e kemi të cek edhe javën e kalume, po i bim pak më shkurt. Është themelu prej profesor Besnik Hajdarit, është një akademi e re që po vepron në vendin tonë, është akademi që po organizon trajnime të fushave të ndryshme. Kërshi trajnimeve që organizohen në këtë akademi janë duke u organizuar edhe disa kurse të gjuhëve të huja. Të gjithë interesuarit mund të drejtohen në e keni poshtë ekranit vetë se po e shihni tashmë edhe adresat e Pronet Akademisë ku mund të drejtoheni dhe të shkoni të mësoni të certifikoheni. Si dhe mund të ndjenë të ndishtë të jeni në rjedhë për trajnimet e radhës që do të organizohen shumë shpet nga Pronet Akademia. Albin, sot zojna me dalë prapë prej rjedhave tona. Mirë nese, mirë se jërë dhe njërë se. Në jenë bo më një, jenë bo ashtë të shpisë dhe ashtë po më vjenë pak si rëndë, që shumë do këtë me tjetër zumet dëshiru mirë se ardhje. Mirë se jërë dhe. Më thonë, shkru më thonë mirë se jërë dhe. Zhvitone. Unë po të thonë mirë se ju gjejta. Mirë se na jërë dhe. Mirë se ju gjejta. Nuk dojna me dalë shtu prej rjedhave të letërsisë, sepse tu i pas dy letrarë në këra, është pak si ashtu jo e denjë, nështa. Mirë po, dojna me folë sot pak më me i rehë një pjesë të mandryshe të, se prej aso që ka kem folë më herët. Këtëherë kam vendos me trajtu temën, do më thonë, ndikimi i religionit në letërsi. Tash, shikuzve që din që Albini, kur t'i ipet fjalla, ka që ka flet, kështu që unës të zgati ma shumë, po t'a kaloj me njerë, po t'a pasoj fjallën. Në t'ja njësë, Albini. Po e bojnë një... Dhe në bojnë i gati me ngu. Po e bojnë një përgjësim, një rikapitulem të raportit e letërsis me religionin. Religionin dhe letërsia kanë qenë gjithmonë prej fillimit të saj të ndërlidhura një anë me tjetërën. Thuaj se në fillimet saj pa ka qenë një vijë ndarëse shumë e vogël mes letërsisë dhe religionit. Bazamenti i çdo letërsie apo edhe bazamenti i civilizimit evropian konsiderohet antika greke me dy kryeveprat e saj të Homerit konkretisht me Iliadën dhe me Odisejnë. Çka i bën ndërlidhjen e tyre me religionin është që në të dy veprat fillon me kërkon ndihmën e zotrave, pasi që dim që antika greke, po edhe antika romake më pas kanë qenë të ndërlidhura me besimin politeist dhe kryesisht me mitet. Do të thonë është më pas bëhet edhe parim i epit që në fillim të kërkohet ndihmë prej hynive, ku më pas kur të kalojmë në besimet monoteiste, atëherë kërkohet në besimin e një zot. Rastin e kime të këfishta, po kalujmë nështë tani ka përsim ko gjatë madhë dëtë vite, ku fishta kërkon ndihme në Zotit, si që është njohër vargu ndihme o Zotit që kënë ndihme muhe. Më pas vazhdojmë edhe përmendja miteve dhe përmendja Zotnav, edhe me te në këto dy vejpra, ku i kime në kuadrimin e Zotnave në luftën e Trojes, por më pas edhe në këthimin e Odisejs drejt i takës. Përmendja mitë, përmendja Zotna, përëndive, gjysme përëndive, gjysme njerë, gjysme përëndive, vazhdojnë edhe në vejprat të tjera të antikës, në dramat kryesore të Sofoklijëve, të Euripidë dhe autorve të tjerë të kohës. Më pas antikës greke, kemi antikën romake, ku të gjithë dim që antika romake është imitimi antikës greke dhe të këvirgjili, a e vazhdo në rrimen një njëtë të Homeri dhe ku kërkohet ndihme e Zotit dhe prania e përëndive dhe gjithë me përëndive është edhe në këto vejpra. Pas antikës greke kemi një periud ko gjatë kohore që konsiderohet edhe në letërsi, po edhe në historia dhe në shkencët e tjera mesjeta. Këto në këtë ko letërsia edhe religioni nuk kanë ndonjë një anë me tjetë, nëse që ka shkruhet do mas të dashme kanë religion, do më thonë kemi kohen. Po flasim për pjesën e përëndimit të botës në Evropë dhe në pjesën ku ka dominu kisha e kemi të praneshme vetëm temen fetare kishtare ku kanë shkru kryesisht njerëzit të cilat ose kanë qenë patriark ose kanë qenë të nalë në hierarkin kishtare. Pikërisht në këtë periud, ndashtë ashtë aja dhe dami
ndome më i madhi përzimje së letërsisë me religjionin, pasi pikërisht në këtë kohë shumë klerik krishtar kam fillu me përdo letërsin për qëllimet e propagandës. Ne dim që ku letërsia përdojë propagandë gjithmonë ka me pësu dikush tjetër. Në këtë periud, klerikët krishterë fillojnë të sulmojnë islamin dhe figurat qëndrorët e islamit, gjë që bëri me pas të fillojë edhe periudha e kryzatave të mëdha, të cilat të gjithë e dim çfarë pasojë kanë pas për botën, për civilizimin dhe për njerëzimin në përgjithësi. Në fund të mesjetës e kemi Dante Alighierin, i njohur me komedin hynore, i cili kryeqëpot në esenës në kaona tekstuale ka përmendjen e pjesës fetare. Me Dante Alighierin përfundon edhe mesjeta, pasen Dante Alighieri është ai në farforme si fillestar i humanizmit, por që nuk arrin periudhën e humanizmit. Pas mesjetës fillon periudhën humanizmit dhe epiqendra nga Zoti kalon tek njeriu, sepse vetë emri i periudhës së humanizmit tregon që këtë kohë njeriu është në qendër. Pas përfundimit të humanizmit edhe renesancës më pas, të cilat kanë kategorinë e njëjtë të trajtimit të fesë brenda religjionit, fillon periudha klasicizmit dhe di mirë që klasicizmi ka kthimin në antikën greke dhe deri sa kthehemi në antikën greke, domethënë kthehemi edhe tek mitet kryesorë të asaj kohe. Një lloj ndodhe në romantizmin ku mitet kthehen përsëri në mitet antike greke kthehen në qendër të vëmendjes romantikëve. Gjatë kësaj periudhe kemi edhe një ndikim të madh të kulturës orientale tek romantikët evropian. Kemi rastin e Goethes, i cili ka qenë mjaft i ndikuar sa që ka shkruar edhe mendohet që ka shkruar divane të ngjashme me Orientin. Pas përfundimit të romantizmit në Evropë dhe në pjesën e perëndimit fillon epoka e modernizmit. Në këtë periudhë me paraqitjen e modernizmit në art, po edhe paraqitjen e modernizmit edhe në fushat të tjera të dijes, e dim që modernizmi si parim ka që çdo gjë që ka qenë kaluar më shkatrua dhe na duhet me ndërtu të ardhmen jo mbi themelet të kaluarës, po na duhet me ndërtu themelet të reja. Do më thonë, këtu fillon ajo ndarja e madhe mes religionit dhe letërsisë, derisa në periudha të tjera kemi gjithsesi një prani të religionit. Me paraqitjen e modernizmit fillon ndarja e madhe mes letërsisë dhe religionit. Pas periudhës modernizmit në fund viteve të 60-të dhe në fillim të viteve të 70-të paraqitet postmodernizmi si epokë letrare, e cila një ndryshe si epoka e fundeve. Ta është tema e religionit rikthehet në letërsi, por me dallim për herave të tjera ku religioni ka tematik kryesor dhe ka tematik për me shpjegu të mirën e njerëzimit, ta është postmodernizmi kthehet për ta shkatëru fejnë, dhe me thonë mundohet që me deformu fejnë edhe me shkel mitet qofshin, mitet politeiste apo dhe parimet bas të fejve monoteiste. Kjo është, do më thonë, është një përgjësimi i letërsisë kryesisht të përëndimit, por që, kërë përmendëm mesjetën në Evropë, si një periudhë të erët ku ka dëmtu shumë letërsinë dhe artin përgjësi, në anën tjetër e kemi lulëzimin e matë i letërsisë në anën e Orientit, që për këtë pushti pak ma shumë se onë i din këto gjana dhe kemi paraqitjen autorët të mëdhenjë të asoj kohë, por që kryesori për ty është me Vlana i njohër në Orient edhe Rumi i njohër në Oksident. Po, Feks, kështu e një Oksidenti si Rumi. Pak, unë spajtona shumë me mënyrën se që është një jetë në Oksident, sepse e spehu më pak, kështu e shveshin pak prej hynorës. Në përëndim, Rumiu nuk njëtë asë në një formë si njeri fetar, por poezit e ti lezojnë si poezit e dashnis. Profesor Metrizeti thot një fjallë, këtë inspirimi i Hazretim e Vlanës zburon prej fetarsisti dhe ata që nuk e kuptojnë në këtë aspekt, këtë koncept, ata nuk e kanë kuptu. Ata në farfurë në prashiti në ujë. Se kanë kuptu Rumia, fiks, me Vlanën. Sa jemi këtu dhe ishta më lidhë dhe të Dante Alighieri, me ndëj edhe vrejhet qartë dikimi që ka nga feja islame të komedia hynore,
si te fejra ashtu dhe te purgatori, vreja të ndarjen që ka bo, po thuj se janë shumë për afta me fejnë që shë përshkru në dhe në Kur'an. E kemi shumë ngjajshme dhe hadithin e Isra's dhe Mirajit, cila shumë ngjajshme me Humedin Hinore. Por jashtë aksoj me ndohë që është një liber i shkru në arabisht, do më thonë për një avdori musliman, cili vetëm Dante Alighieri, vetëm sa e... vetëm sa i merë disa gjana dhe i kundervin kundër islam. Na i dim që tek Dante Alighieri, profeti Muhammed është në fundin e ferit. Edhe ndorjen e numrave që i ban 33, 33, 34, pa ka shumë është e gjajshme që e ka morë për islamit. Po pak se nështë, dhe mësë në mistikë, numrat kanë kuptimet e veçanta. Kur përmendit e Isroja dhe Miraxhi, fakt, është edhe një farë polemike, dhe kjo pjesë është që kishë dosh diskutim dhe veçanta se disa edhe din mos me e pranu si fakt. Ndështë kjo është ma shumë pjesë aty në teologëve, diskutim më të mdoja teologëve mes aty në grupacionë më dha të akides që besimit, për që realisht dhe risop nuk shaguzo dhe shumë e jina të gjano, për nasi besimtar e besojmë që e ka ndodhë dhe risop ka thonë i dërgun i Zotit, ma i dashën i Zotit që ka ndodhë, pa dëshim që e ka ndodhë në formën ma të përsosën të mundshme. Pa i tonë, në këtu s'ka diskutim. Nështë e kësha bo edhe një rikëthim të aty nëse përmenda ndikimin e fejst në religionit për gjithësin, letërsin, për nërë për shandale pak në pika të shkurt edhe në ndikimin e letërsis apo religionit në letërsin shqip. Të nëjë bitë pak feng, veç fishtë në përmenda tjerë të harumë. Fejnë natashe. Po, që ajo është presur? Po më ndonë që ka që letë pështojme? Jo, është. Lutë me. Njëjtë si kur fillimet e letërsisë botnore dhe letërsia Shqipi ka bazamentin në fej, po në dallim prej letërsisë botnore që ka pas ndikimin feja politeiste tek letërsia Shqipe ka monoteizmi, vejpra e parë e shkrume dhe me tash që dijet edhe që ka kalu kohë dhe nuk besoj që mund me pas diqka parasaj se edhe faktet historike, arkeologike të na nuk dëshmojnë që ka pas gjutë shkrume tek shqiptarët. Gjutë funi, po gjutë shkrumë e s'ka pas, e dim që është me shari gjëmë për zohut, ku kryek, po të është letërsi vetarë, pasi që është ajo në prosë. Për tre shekuj, letërsia edhe religion, letërsia shqipa e religioni ka qenë ngosht njëna me tjetërën. Dikon 20 vjetë po bo, dikon 280 vjetë ka qenë ngosht lidhna në njëna me tjetërën. Fillim me kemi të paracit në letërsin filobiblike, me Gjon Buzukun, Pjetër Bogdanin, Pjetër Budin, Julvari Bobën, të cilat janë të gjitha kryekëpull letërsi fetare dhe bazone mbi personalitetet kryesore të fejtë krishtere. Me pas e kemët në shikë në 17-18 i kemët paracitën në letërsin Alamjadë Shqiptare me përfajsus kryesore të dyne me Mohamed Kyqykun, Hasan Ziko Kamberin, por që në dalën për e letërsi se par, këto kemi një formë një liberalizim të tema, pasi që te i kalohet tema fetare dhe përdore tema religioze. Pas taj fillon periudhe romantizmit, ku nuk e kemi shumë të pranesh me fejnë, pasi që djetë që romantizmi shqiptar është i lidhur kryekëpot me rilindjen kombëtare shqiptare si levizje politike dhe patriotike, dhe pas taj, me dim që në këtë ko elementi kombëtar i ka dominu në pjesën fetare. Por edhe gjatësoj periode kemi të paracitën pjesën fetare, ku ajo strumbullar dhe më kryesori i kësaj ka qenë Naim Frashi, cili e dim që ka qenë ndikun shumë prej letërsis mistike dhe prej rumiut. Sidomos prej rumiut. Pata edhe kryo në përsisht ndrimet. Po, ndrimet janë. Ndrimet janë. Direkt në përsisht. Ka qenë mjaftë ndikun, gjatë kësaj periudhe nuk kemi shumë të paraqit të në fejnë në brenda letërsis. Pasaj kemi një kapërsim të madhë në modernitet dhe paramodernitet që e kemi fishtën i cili e thena tabune modernitetit që cili thëtë mos me hymë fejnë fishtën e kemi thujse në prej epit e ti që cili e përmenë Zotin, por në të gjitha krimtarit e tjera qoftë edhe në lirikën adhëtare përmenë Zotin dhe fejt. I kemi edhe paracitur në edhe të e kemi fishten me lirikën fetare, ku ka një grumbull të madhë të poezive fetare.
Por gjatë kësaj periudhe kemi të paraqitur drame, me drame kemi paraqitjen e fejs, ku me Ethem Haji Ademin, cili konsiderohet si prej dramaturgëve më të mirë shqiptar, aja merr fej personalitetet fetare, si që kemi të rast Abeli, ku rastin e Abeli dhe Kabilit më nëtë me paraqitjen e një dimenzion tjetër. Vitet e 30 a 40 në gjatë kësaj periudhe kemi të paraqitur romanin Sentimental, i cili përveç sentimentalizmit e ka edhe nihilizmin brenda tyre, ku fillon edhe mohimi i Zotit brenda tyre. E keqja e letërsisë shqipe, që shumë ka rënë me përmend shumë se po dukna që po e sulmoj shumë komunizmin, po nuk bën pa e sulmuar. Me keqja fillon prej vitit 45 deri në 90, ku edhe pretendentët për Nobel, siç është rasti Ismail Kadarejs, e fyn Zotin, e fyn besimin, apo Dritragu Ullit, i cili shkon edhe në mohimet matë këshia dhe në fymjet matë mojnë dhe ndojnë dhe i besimtarve edhe ndaj libri të shenjë të muslimanve të Koranit. Vitë pre vitëm 90-ta dherën 2000-ta ma nuk e kemi fillojnë do më dhe në temat ma shumë filozofikë mu përmenë brenda letërsisë dhe kemi tash andomin në modhe në postmodernizëm. Tash e ka dhën vullën të mojnë vali. E ka vullu. Albin, sa i përket ndikimi islamit në letërsinë botënore dhe në letërsinë shqipe, çka kishe me shtudi, çka me specifiku? E përmenda pak më herët Getën, i cili është ndoshta i kryesorit i cili u ndiku nga letërsia islame, nga feja islame, por e kemi edhe përmendë edhe Kosovarë, edhe diskutumë së bashku edhe ndikimin tek Dante Alighieri. Ta jenë djaftuar të më dhe që të cilë të konsideron edhe kohat e letërsis botënore edhe soj përrendimore dhe kemi të ndikimin e madhë parashitur gjatë kësoj periode. Kurse tek letërsia Shqipe, do më thonë kemi fillimin e shrejku, kemi qëtu tre shrejkuj të ndikimit të islamit brenda letërsis, kemi tek autorët Alhamjado, qoftë në tema dhe po qoftë në tema edhe në inspirimet autorë për të shkru mbi besimin islam dhe figura qëndrore islamit. Që të e preto me dollë, të që kjo. Sa i përket letërsi Salamijado, kisha dashtë veç me poni një shtim të vogël, sepse shumica, do më thona, e kena mësu si kur ju të letërsia, si kur në orientalistik. Nese na pak ma specifikisht e mësoj, mirë po përgjësi një, si periuda kur është kriju gjua Shqipe me alfabet arab, është kriju kjo loj fryme e letërsis pak ma mistike, ma fetare ashtu, me tematik, do më thonë, ma shumë ka dashnia hyjnore, edhe zakonisht shkruhet që është zhvilluar në shekullin 18-19 dhe vitet e 20-tave. Mirë po, prapë se prapë, do më thonë, kjo daton shumë ma herët, si lloj letërsie e krijume, po shkak që... Letërsia Alhamjado në botë llogaritet që fillon në vitin 1462 në Spanjë, i ka dikon vetëm 30 vjetë kanë hapsirë muslimanët në Andaluzi me shkru letërsia Alhamjado, pasi që dim që në vitin 1492 ndodhë krimi madhi mbi musliman dhe largohen nga Andaluzia dhe tani kjo letërsia Alhamjado do kalon Sami Froshit e ndërgjegje pa ka shumë po, tek drama e ti harrova me përmend dhe ndihimi që ka pas edhe tek Samiu po, mirë bëte na dashta me cekat që bëshem vëllkime dhe shekullin 17 që ka krimtarit bëshme po kemë Prishtin Limesiu, ne kemë... Po, para ta në shkrujnë, nuk shkrujnë alfabet, nuk shkrujnë alfabet. Mirë po, nuk është që nështë anijen edhe shumë, sepse shumica e veprave tona gjigante, fatkesisht kanë mejtë në për arkivat Osmanë, edhe në pa mundësi që dikush me e zotnu mirë Osmanishtë edhe me i pru për nejkë nej, kanë bejtë... Na e dim, të edhim pak ma mirë dhe prej teje, ku morës informacion që Jahja Bejdu ka gjeni kari dirë në oborën e sultanët dhe kari që originën e ti shqiptarë, të cilën e qënë si rast shqiptarë, kënë si ndërën vetën si pjesë shqiptarë. Ja, tek Mesiu i Prishtinë, sa këtu kemi, po nuk është, do më thona, ka shku, edhim që nuk ka shku në gjohën Shqipe, po ka shku në Turqishtë, por që prapse prap originën e ti e për shumë që me kuptu që këtu ka pas një letërsi që mund me më zhvillo. Po, faktë është një letërsi shumë e bëjshme që është kriju aso kohë, mirë, po, si që thash, fatkesisht ka mbet në plonin e arkivave. Fatkesisht në plonin e arkivave, po s'ka mbet që dhe ato... Nuk është faj vetën të plonin e arkivave, po është dhe plonin mendjen e shumë kritikve shqiptarë. Këtu dhe ishte me dojnë se nuk jam veç pjesë të andej që kanë mbet, po ka dhe shumë divanit e shumë autorve të nështë atë shekullit në 19,
që janë ndjek në luftë, në xhamia, në vendet ndryshme, po edhe pasardhës nuk jau kanë ditë ashtu kujmetin edhe nuk i kanë rujt. Është pluhnin mendjen e kritikëve kryesore që këtë letërsi e qunë shumë pavlerë, kemë dhe kritikë të mëdhoj të letërsis të unë që... Ko halo vepra që i presin me u transkriptu që janë rujt, po që ku e di për shamon familjarët nuk është që ja u kanë ditë vlerën shumë dhe që ja kanë vykëtu, po shkru në arabisht. Edhe kanë gjumë, po. Ashtë aje frikë e identitetit po. Që na u ka kryu në farë frikë e identitetit pëse jemë musliman, po gjithë bëhë të dim që jemë tjetë. Ta është frikë, vitin e kalium, një kolegë Zymeri që e mbrojti temën e masterit, a je e pat një vepër të një autorit të opojës, a je kem pak ma shumë kështu në karakterin fetar, ma shumë ka tefsiret e ka këtu pjesë, mirë po prapë, së prapë është vepër që i përket kohës vjetër, edhe nështë ka kalu mini shekull, ka me që është si do shkrenë, deri sa tash i ka ardhë rendi me u transkriptu. E shumë veprat e tila të ndryshme, të kësoj frime kanë mbet, janë djek, nështë janë haru, janë azjesu, pa sepse një edhe në fështu, kur lezojmë të Alamia do pak ma thell, një në disa prej autorëve që një në veshme një ose me dy poezi. Ata paqare që kanë kriju ma shumë, mirë, po këto kanë arrit me imbjetu kohës edhe me që ato janë njoft. Êshtë edhe një bashkë dhe se jo, në veç po prej së ma shumë për orientalistikës. Pja hedhëm po e njove, në për juve preso. Unë zdi gjo. Fakiris dhe në gjohë. Njone prej studiusve më të mirë të letërsit Shqipe, se na do të hujtë më na studiua dhe historinë dhe letërsit në Robert Ellis i këtë periu dhe qunë si shkëllqimi orientit në letërsit Shqipe. A e boni ndomi interesante, thot që me paracitje në romantizmit në pjesën e Shqipnisë, përfundan periu dhe Alamjada, por kjo periu në Kosovë vazhdojnë dhe në vitin 1947. Do më thonë Kosovë, ende kanë vazhdu me qenë fanatik të letërsis Alamjado dhe më thonë një shekull me pas botohet në Kosovë. Kemi rastin e Shef Malës Trahovetis i cili e ka boni punë shumë të mirë që ka arrit me këthyje dhe me është të dashë ndohet letëzun dhe është Fatima. Po, faktë unë jam marrë të edin me divanin e Malës, jam marrë pak ma Shef Malës ma detajisht edhe si tem, mirë po definitivisht nështë është pak që është jeshijes, ama ndryshë o kryu në Kosovë, gëgnisht e shumë ma këndë shumë i rrenë. Zdo gjo është kanë gëgnisht e ma mirë. Definitivisht dhe mos mistikës dorë zemër, kretë tjetër për jetim, edhe Hasan Zyko Kamberin, kër e lezoj, është një farë zevke, një farë kënajsia është do, po kretë ndryshë është kër i lezojnë poezite Shemonis edhe është krejt, të faktën është ta mu ma jep nuk e di sa pajto është vale, ama unë Albini. Ama fojën apet juve, jalojnë. Unë nuk po shfajsojnë. Sta shartje. Unë nuk di gjo. Letërsia pja hel fojën orientalistikës. Orientalistika hel fojën letërsis që nuk peshmojnë si vler, po. Edhe kështu dhe anshme. Do të me komene e përbashkët. Tash, s'po di se sa, nështë në kështu Alamia do në pak si kalim, se veqe e përmenëm, se sa kisha dosh me hi pak ma në detaje, diçka me spesifiku. Diçka me spesifiku? Diçka që kam met nështë pa që kishim mujt me cek dhe mos ta në shkallojm, diçka që vlejnë me u përmenë. Robert Elsi... Një bëj poezive që unë e du mas shumë të është e muqizatës im zotë mos me le pak kohëve. Si pas Robert Elsi të kjo, me këto fillon edhe letërsia Alamia do. Unë këto e du shumë se konsumë i kopën shumë edhe kjo është poezia ma e mira. Edhe unë para tri ure recitoj shoshit poezi se kjo është pa gjonë. Në të veshtë është poezia ma e mirë që është shkrujt në i herë. Do më thonë mirë që e përmendë, do më thonë me këto fillon edhe letërsia Alamjado. Robert Elci thotë nuk e kanë, ndoshta Alamjado shqiptar nuk e kanë arrit atë nalëcin poetikë edhe nalëcin e fuqishme si kur persët dhe turshtit, po prapë se prapë ata e kanë posta dhe rullin e shahirit populore dhe në konë që kanë depërtu të këpopulli me vipërët e tyne. Me letërsi Alamjado shqiptarët, apo avdur të letërsis shqiptarët Alamjados, apo letërsis Bejte Gjinës, që shruet qënë edhe profesor Sabri Hamiti. Ose përshkak që shkryu me Bejte dhe... Po më ndu me dhe një termë shqiptarë, pak pëse është fjallë turkë, kjo prapë se pa, po më ndu me emertu pak më ndryshë. Me Shqipru. Me Shqipnu, po. Kanë shku në gjitha forma që ka e në shku edhe letërsia, Alamjado në botë qofshën me kasi dhe qofshën me ilahi.
Po Hakimet prani shumë edhe me Vludin, i cili ka autor që kanë shumë. Lenë Mocek me Vludi Tahir Popovës. I cili këndohet edhe sa të kësaj dite në pjesën e Kosovës. Albin, para me dalna, me foli se sot qka jena, ka jena, o kisha dosh pak me ofresku me interpretimin e valas, qym qka ka përzidhë sot për neve. Kjo në drejtejmë veç. Hisë është, duhet pak me në ndjerë prej... Balli dhe emri e mishkelor. Zgjohu oj, apo e ndjen vajin tim, apo e shes si ti kam gullur syt mu në zemër, mu në shpirt. Si ti kam hedhur duart rrëth belit për të përqafuar, unë ashtë yt. Zgjohu Kosov, prej degve të mija të thyera kush po bohet? Këtë vatër kush po e lë? Që janë këtë gjurë ma gjaku që po shtohën në përfityrën tënde? Këto vare e murana që posilën rreth shtëpisime. Zgjohu Kosovë, zgjohu në naime dashur, balli dhe emri e mishkelur. Zgjohu Kosovë, son të vetën beta e në dirë të oburit askush më s'po më të raket. Askush më, thua vdekur jam e harruar në këto troje e suka gjako. Thua më shkim bërhisja e mbyllur dera konakot. Zgjohu Kosovë, flake hershme ashtë i tim pëlsitur, bota në tyllet të kalët. E ma nëshme. Valja gjithë me nalëm pa tekst edhe pa frimë këtë. Edhe vargu i podrimës. Vargu i podrimës. Nalëm pa fjallë. Vargu i podrimës për Kosovën, qoftë kjo dhe qoftë epika, qoftë umbirit Kosovën, gjithmonë që sartë i lexojmë, sartë i dëgjojmë, në bajnë për veti. Afërsia e podrimës me Kosovën e gjemë poezit e ti, janë zakone shumë qoftë, branda këti cikli poetikë edhe mbrandi ciklave tjera poetikë. Dire sa lezë Kosovaja më kujtu jam kanë klasë të 4, kër për herë të pare këmë lezëzu këtë poezi, nështë në moshën që këmë pasë nuk këmë kuptu, po edhe atë kosë më ka zhu një ndjenjë. Vetë a i ritmi që i banë thire Kosovës më zhu, është një thire e madhe, një thire që ka qenë për kohën, thire e madhe, cila ju është, dhe më thonë, akur të thëra të zhu Kosovaj, realisht për i thire bitë e sovi më zhu, jënë pikërish poezit e podrimis, autorve tjerë të Kosovës që kanë bo që bitë matë mirë kësoj toke, më zhu, dhe mjë bashkan gjitë levizis, matë shajtë të ushtrisërim të arët Kosovës, që falë saj jemi ku jemi. Po që ka është tjetër që poezia podrimis po vlenë edhe në ditët e sotme, ku bitë e këshitë kësoj toke, po mënohen më në kërdit Kosovën, po letë harojnë, Kosovë është e Kosovarve, edhe ka me qenë gjithmonë dhe në fund të kësoj botë. Hje këndash një për të akor. Falem dhe e që valje. Dash një a për Kosovë nuk shuhet kor. Edhe i kja pisoj nuk me nduhet kor. As një herë. Ledhin prej qëfar do shteti këto, po Kosova në fond këmë e kone Kosovare. E të rathia këmë e kone vullën aty në që po në largojnë prej meqve, edhe po fyhen u shtarë të u qëkës, po fyhen njerës të pështun prej masakra, prej njerës dhe ma të shqitë kësoj toki. Po, virale, kjo këto dit, kjo nxërja e fundit, mirë po. Po, të radhia, kom ju vullos gjithmonë në badën e tine. Kosova pra betit Kosova dhe betit e juna. E Kosovarve. Edhe kam unë zgju Kosova me kismet. Ata djemë shkenë zgju, djehen më zgju edhe satë, nëse ju ata fmijit e tine edhe pasasht e tine. Ashtu pak... Pak në është të fulla me mlef, po të është fjole për Kosovën është gjithë fatit. Një farën të zgjodhëmi është të mirë për në kush putëmi prej teme së të cilën veç se jem
Më në lodhe pak me fulme për Kosovë, zdihet më dollëm. Mos po ma shumë kaveri jo anë i sangë që. Edhe ka mundësi. Albin, të tema që ka na veç jena të diskutu, kështë ato është pak më dojnë në kone në sëtme, të na folje, si zakonisht prej ati, prej antikës, dë vjetëre, dhe i këndej. Kështë edhe paja huqë, të më thonë. Tash, po du pak me po se ku në jena tash so, po kryohet kjo lloj letërsie dhe e po tash të në ndërmendje po miku ma heret, so njët femnat që kanë shkrujt këtë lloj letërsie për gjatë historisë. Dhe ma ndej dalim të sot se ka hiena, sa për shruhet. Për gjatë historisë, kur flasëm për letërsin politeisë, atër nuk kemi të paracitë të femra. Kemi poetishën Safo, për që nuk ka trajtu me tema fetare, me sjet femra nuk është konsideruas për njerë në botën përëndimore, e njëtë edhe në kohë në romantizmet e dim që deri vunë, femra s'ka pas drejtë edhe nuk është nuk ka qenë e barabartë me moshën dhe nuk kemi të paraqitur, po flas gjithmonë në pjesën e perëndimit, edhe ka aspekti fetar nuk kemi të paraqitur autorët më dhaja të cilat konsiderohen majët e letërsisë, as ka ona fetare, po vun fillon edhe letërsia me filtr artistike më shkru prej grave, e dim që atë kohë kanë shkru, ka mundësi ka qenë ajo, por u shkru në emrin e moshkujve, se atë kohë... Me inicialet me shkujve. Atë kohë e dim që kanë shku shumicave të me inicialet të meshkujve, tek letërsia islame nuk është që njëhet as fatkesisht atë letërsia islame shumë që... Te mistike e kemi kësha mujtë me cek veç Rabia Devien, se ato i Himhaka jo është prej mistikeve të para që njëhet që ka bo thymje të fakt të murit këti para gjykimit të mos shumis të femnave. Po që fatkesisht mejtët... Ndërsa ka për Andri Osmane, kryesisht njëhet Adile Sultan. Që ka kriju më shumë. Po sot, Albin, ka jena? Sa po kriju sot kjo lloj letërsie? Letërsia fetare, kishtare, ka përfundu, nështë ta para 5-6 shekujve, nuk është shkru më ka, nështë ta grupacionit caktume të cilët kanë shkru, po në ditë e sot me nuk ka. Po kërthim të letërsia islame, është fatkesir që umeti poplit, i dijes poplit të cilët ka kërku, edhe Zoti me lezu, nuk është të lezu, po nuk është, kur nuk është të lezu, asë nuk është të shkru. Në lindjen e mesme... Sim të që emanetin ven, nuk kemë e minë emanet. Lidhim e përgjët. E kemë gjaksoj për ju në Arabien, lindjen e mesme përgjësi, është të shkru letërsi, po jo letërsi fetarë, pasi që është të shkru vetëm letërsi politike, me tema politike, se edhim që ata e në zgrip... Revolduse një në zgrip të egzistensis të tyne si njerës, shkaku i diktatora mbi kokën e tyre dhe nuk është të shkru një letërsi fetarët cila nuk është të depërtu të në ndashtajnë të shkru, po nuk është të shkru të mirë. Tek shqiptarët shkruhet, po me pak vlerë, jo që i këto, po prej atyne që i letëzaj me shumë kënesi jetë dhe është fatë mirë muje, i një vetëm jo dytë cilët ja vlejnë më lezu ka aspekti. A ke vogël, jemë në më mështinë grasimet të tila. Po, jeni ju dy. Po, jeni rrugë të mirë. Jo, sota ka me Albinin krye që shjo. Normal. O, ka më bojnë sa në nuk më nëhet. Pa, dëshëm jeni rrugë të mirë për me shku sa vetë jetu e të ndihë amanetin e Zotit dhe jetu e ndihë ata që cilën në ka porosit Zotit dhe i dërgumi ti dhije dhe vetëm dhije. Dhe vargu vesë sa po shkanë për të ju përsus, gjitha ere ma shumë. Unë si gjo. Sa shtektohet. Na, pa dyshim që kena shumë me shumë gjana për me diskutu edhe po ezitoj pak me hika, alamia, do se ti dhe që unë notoj edhe jetoj në të pjesë, pa varsisht që nështë është si letërsi pak elone. Elone është. Menoj që i hymë në hak pak si loj letërsie, sepse nuk se trajtojnë aso duhet, nuk kemësojnë aso duhet as të dekë të juja, as të tonët. Jo i kërën fojët, jo. Prapna, unë nuk di gjo. Dekën tonë i kemë tash, kërë jemë konë, nuk konë 2 semestra, prej 2 semestra që janë dikon 30 orë, vetëm 2 orë, për i tynë 3 maksimumi kanë qenë për letërsin në dhëtë me bonë një ndarit, nëse bonë një ndarit drejt, i shkonë 15 orë dhe është mi pasë, po janë vetëm 3 orë, po është problemi të këne i krizis të identitetit edhe frikës prej asoj që me dëvërtit jemë.
është një lloj letësie që është vlerë faktikisht se nuk mundemi ne me mohu të kaluam edhe një pjesë të historisë tonë. Po realisht me paraqitjen e Alamjadës fillon letërsia e vërtet. Largohen për letërsisë propaganduese se cila ka qenë më herët pa dash të ka dhe letërsi të mirë gjatë të saj kohë, po ka qenë letërsi propagandë deri sa ka letërsi Alamjadë. Unë se di sa ne e bën qefin valja për fund, kisha pas qef pak bejt e prej Dervish Saliut edhe Shemales, kështu me ne i interpretu që ka thute ata lodhën. Me shumë knajsi e këshumë kohë. Vale. Mama, më së më lotë në shumë. Hajt, hajt. Mama. Po në i lezën do me thonë. Po. Ta bëjmë për mbyllin se me shkove sa të ngu. Faleminderit Albin edhe Vale që çdo herë i përgjigjeni kërkesave të mia për çka do që me shumë të zgjedhëm me trajtu. Jeni një ocean i pa fond definitivisht i informacioneve, pra ta dhe mu shumë letoni punën. Së në mos Albini. Nëjse, o do është pak më të lëzit, ma shumë që të te letërsi alem, ja, do po. Oni nuk di që, oni veshkruj. Nuk lë Albini, nuk lë Albini. Oni veshkruj, kjo ka zoj që oni veshkruj, për teori është Albini këtë. Ani, pelom që. Mishtemi të dashër, pa ju lodhë dhe pa humbë ma shumë ko, kisha dashë me e përmbyllë këtu këtë podcast, po ju lonë interpretimin melodik ma gjeps të Valës, deri në podcastin e radhës miro të akofshim. 7 ditë kemi në këtë dynja, mësep se vdonë këtë dynja, veç idhënimit të tërska, bon i badet për hyda. Se në dynja, rahat nuk ka, dirë të gojle vinë pa da, ba një sabër me zemra. Mal e vlad në këtë dynja, kujton kush që gëzim i ka, dherë të gam mushet zemra. Se fani është kjo dynja, si ka metu në kërkujna, tok do të bëhet gjithë shka ka. Masi tok do të bëhem na, pse mu rejtu në këtë dynja, di gje ashkun për hyda. 7 ditë kemi në këtë dynja, 6 i dhënim e një se fa, me një ditë shka do të bojmë na. Shumë tërlesh vinë dërët bela, haki në i qante tona, ne në bojnë aklama. Gzim nuk kemi në këtë dynja, në hiret kemi në shala, në mazigjer bojmë pada. Për një rëbë që është në dynja, veç të haku ka se vda. Zdin i dhënim salë se fa. Hej Salih bonu derja, një dit desim të tëna, sjet i dhënim as sjet se fa, thyr, ja Allah, ja me vla, beq Allahi jet beka. I vëlla. Shpirti po lyp da i ma, dashnin e vet për me pa, prej e zetit që shuda, zindan ju bo kjo dynja. Cilët da im, shpi nuk ka, kërkur rahat lëk nuk ka, pejt e dashnit përse o da, zindan ju bo kjo dynja. Ton alejmin gjithë qa ka, po kërkon heq pa u da, dashnin e shpirtit me e pa, zindan ju bo kjo dynja. Sun pe gjan kush një se fa, gjithë kujtes gam po ka, nuk po di heq se qka, zindan ju bo kjo dynja. Je mërzit shumë hilmija, sa kantia qatë kara, shpirti po t'lyp ty diqka, zindan ju bo kjo dynja. Ivan.